E më rikëthyër sërish në studio për të njësur bisedën në të cilën e paralajmëru Vajdi që ka shumë adhërues të futbolit, jo vetëm mashkuj, por edhe femrat të cilët duan të ndjekin ekipet dhe jo gjithkush ka mundësin që të shkojnë dështa në Francë të shopë përso afërmi, por në kryqëtet ofruan mundësit të ndryshme, për shvizoj rastin këtu me njëherë para se të njësim bisedën dalim të këshishit, flasë për t'ju tregoj edhe për diçka pozihet Carlsberg Arenën ku gjithju mund vini edhe të shihni ndeshjet, por ata të cilët dëshirojnë t'jenë një numër më të madhë që bashkë me qytetarët e Prishtinës mund dalin në sheshin Skënderbeu në një organizim prej Prishtina të tituluar Prishtina Football Fest. Më ma në studio është Kushtrim Demiri, organizator. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Është mirë të informojmë shikuesit ndoshta për edhe gjithë këta adhërues të futbollit, për këto mundësi të cilat i keni krijuar, pra gjithçka do të nisë prej nesër, por para se dalim prej nesër çka do ndodh, do di pak për këto ditët e kaluara, se si shkuan për juve, nuk është ndoshta edhe e lehtë, nuk e di se në çfarë vështirësish keni kaluar, nëse veç ka pas të tilla. Vështirësi kemi pas shumë. Nuk e di arsyet pse, domethënë nuk jemi vanu shumë me procesin e lejes. Na kemi apliku shumë herët, të e marë parasysh se një projekt i madhë pi 30 ditëve nuk është organizu asë njerë në Prishtinë. Në dhe është të i raport që organizuat 30 ditë, na i vetë si kompani kemi organizu 1 ditë, 5 ditë, 7 ditë, nështë ta ka qenë maksimumit 8 ditë. Mirë po në kuptimin e në këture përmasave të mdoja, dhe më dhe 30 ditë me organizu në një ambient publik edhe ku të këthirësh për me posa dhe përgjithsi publik ndaj qytetarëve, atëherë është një organizim shumë i madhë. Ne jemi realisht tri javë të fundit, kemi bërë çmës, jemi të punu jashtëzakonisht në orare dhe të shtymet, që që është nështë në tri termine, njërë që vetëm me mëri që me gjithë shka me qenë gati nesër, jemi afru shumë ofër, jemi vetëm në fund të planifikimin, jemi detalet e fundit vë që janë të mund të mëshesh, kemi fillu dje me përgatitje të sheshit, shu që unë mendoj që kryqëteti i Prishtinës, kryqëteti Kosovës Prishtina nuk e ka pas një event tilë për një kod gjatë. Edhe mendoj që e kanë meritu dhe qytetarë të Prishtinës e sidomos që edhe për shkakt problemi të vizave, dhe që nuk unë me shumë e u thu në Francë, atëherë do t'ju kriot një mundësi shumë e mirë, komoditeti, edhe kemi mendu realisht paka shumë në për gjitha shtresat. Êshtë një shtres ku kanë mundësi edhe shtrit me këshullojën, dhe unë kemi kriur një komoditet, sepse public screening këshyret në shtetet tjera këshyret freestyle dhe mëllon pa komplikime ose ullën ose në kongë, mirë po të na nuk është taj mentalitet. Po, na kryon mikrofoni. Të këkëj shumë falje. Një s'ka problem. Se e di që jene, sigurisht për trasin kolegët për ndoni organizim, për rreth organizimit ndoni pytje. Të këkëj falje. Ajo që ka është të nëndësishmë është që i kemi kryu komoditet gjitha shtresave. Kome të pas një pjesë VIP, pjesë atjetë kome qenë ullën edhe pjesë e fundë kome qenë domethonë në kam, domethonë kemi kryu komoditet. Mirë po, pjesë e rrëth e kume që është ashtu që kemi, është Prishtina Football Fest, është prej 1.4 m² një pjesë e madhe. Mirë po, edhe gjithë e kemi kryu që pamja mundet me qenë derit e Sfizdemën, domethonë që është derit e dalja sheshit Skënderbeu. Ne jemi transferu në sheshin Skënderbej edhe realisht në ka rastis fati për shkak të shtatorës heroj tonë këmëtar Nesh Kasrioti ta inkuadrojmë edhe atë në skenë dhe të bëjmë diçka një mesaj shumë të madhë që realisht edhe shtrymëzim edhe për këmëtarën atje mi po edhe për neve këtu që urujmë që këmëtarëja Shqipërisë shkoj sa më lartë. Du ndalëm e full pak ma e gjërësisht për së të pjesën e ndamjes së vendeve që e përmende kjo pjesa VIP, shtrit edhe në këmp. Do tjetë sigurisht me pagis, apo si do të mund të rezervohen këto vende? Nuk është me pagis, për arsye se ne kemi marrë licencën nga UEFA dhe jemi licencu nga UEFA dhe ka qenë kërkes që do më thonë njona për kushtëve është për shakt edhe të çmimit kërkesës të licencës të UEFA ka qenë që edhe qush dojna me vendosa me pagis ose pa pagis. Të më parasysh që na jemi me drejtat ekskluzive i ka transmitu si publik. Jemi në shesh publik, atëherë unë mendoj që për dalim sheshi qytetarëve është i qytetarëve. Nuk është i askujt, dhe më dhonë është i gjithë qytetarëve dhe kuptohet që është papages, e kemi bo papages. Për atë arsye dhe e kemi pas shumë shtirë me realizu në një kohë shumë rekorde për arsye se është investimi joni edhe kem hasë në mirë kuptim edhe i falenderoj shumë publikisht për krasit, partnerët e sidomos një pjesë të sponsorëve të cilët na kanë besu që muj me kriju gjanat maja, që muj me ja dal me gjanat maja edhe besoj që defon do të kryojmë një event që do të mbahat me në gjatë në Prishtinë. Kështë më duna me të kërku me fi komplet telefonin. Apet, se sigurisht përna kryon pak probleme. Krit me ndalë nëse munësh,
mandej kurt, nuk në bajmë edhe gjatë, dhe 2-3 pytje mandej lajmërosh. Okej, për pas kësaj mundësie dhe këti komoditeti që do t'ju ofrohet qytetarve, në komunikatën e juj, thuhet se ka me pas edhe aktivitetet tjera, lojrat ndryshme, dhe nuk do t'jetë thjesht veç futbol. Na trego pak për këtë pjesë, shka keni përgadit? Ideja është që kem dashë që qytetarët edhe që vinë për qyteteve tjera me pas mundësin që me kalu me familjen e tyre dhe me tonë një kodë caktume në kërë qytetë duhe marë parasysh që edhe janë 3 ndeshje në brenda ditës varsish për i dëshirë se cilën ndeshje dënë me shiku atëherë edhe kemi kryu dhe me tonë këto lojnat atraktive. Njona për lojnat është bowling ku kemi kryu ato birillat dhe me tonë kanë me qenë të komptareve tjera një ide kreative dhe topi ka me qenë shqiponja cilë po pretendojmë mi mujtë kajtë dhe me shku dhe një finale. Loja tjetër që është Sony PlayStation, drejt për drejt dhe të luet Sony 4, në njërë që me Euro 2016 të kjetë lidi paralele dhe me komptare, dhe njërës që adhurojnë futbolet që munden me lytë dhe paralojës, edhe do të ketë DJ, do të ketë muzik, do të ketë grupe baleti. Aja që ka mund të ju zbëlloj është ditën e shtune do tjetë një ceremoni të që jashtu hapse, vogël, simbolik, në ndërë të lojë sport, dhe më thonë të komptarës shqiptare me komptarën e Zvicrës, dhe iftoj të gjithë qytetarët që tjenë një numër sa matë madhë, për asy se do të kene edhe një befasini, një një emër shumë të matë të cilë nuk përbëj publik të sëtë, dhe tjetë një emër shumë i matë që do të intonoj himnë komptarës e të që është live. Dere të drejtë në sheshin Skanderbe. Interesante kjo. Sa më qenë se të shumë përgaditje po të regojnë që janë duke u bo edhe ka shumë aktivitete që u ofrojnë qytetarëve, sa më ndoni që do tjetë i arsyshëm numri pjesë marzve, ndoshta dikush preferon me po në ambjente pak matë vogla, jo me shumë njerës? Kjo është viti 5 nga që organizojmë organizimet publike. Kemë fillu qysh në vitin 2012 me finalin e Champions League-ës edhe me kampionatin Evropian para 4 viteve. Kemë vazhdu me kampionatin botëror, me finalit e Champions League-ës. Kështu që në të gjitha këto 5 vitet kemi pas, dhe më thonë, audiencë shumë të madhe. Sidomos në ndeshjet e fundit ku ka luajtur edhe kombëtare, kemi organizu 4 ndeshjet e fundit kombëtarës, ku ndeshjen me Serbinë dhe kemi organizu në 7 qytetet Kosovës dhe në 7 qytetet për në kundërmotit me shi, dhe më thonë, ka pas njerës shumë, që përdalim, dhe më thonë, nuk ju ka pengu asë shiu, dhe kanë, se emocioni i sheshit, është në dalim shumë i madhë me emocionin e kafës edhe me emocionin e nështat dhe shtëpis. Për arsye se vetë pjesë e tifozve, tifozëria, cilët e bojnë tifo për grupin, dëmëdhën këndimi, fishlima, dëmëdhën kretë janë ato elemente që e kryojnë një emocion vetë vete, sidomos në këtë rast që kemi dhe komptarën e Shqipërisë atje, që në mendoj që është shumë e vlefshme, për atë arsye kemi bo edhe si një loj mini fushet futbolit një arene, njërë që thjesh me përjetu si me qenë stadiumi në Francë. A ka të interesum, do shtatë të cilët nësë të pëpysin, ose që... Po, veç kanë fillu, dhe më thonë, të i bëjnë ato rezervimet të tavolinave, atë që atë qësaj pjesës VIP, dhe më thonë, se kush ka drejt me hy, kush ka drejt me hy. Shumë thjesht është kush vjen i pari, shërbjet i pari, sepse ashtu është edhe realisht për me qenë drejt me gjithë. Mirë po në mendoj që një pjesë të aulina së të gjurë, ko me qenë me rezervime për arsyet të krimit e misioneve që do t'jenë live edhe nga sheshi për televizionet ndryshme, mediumet ndryshme cilët ata dojnë me shfrydzu skenen. Më stare me cek, ne kemi iftu edhe shkollën e muzikës dhe të gjithë ata që meren me muzikë dhe që nuk kam pas vend se ku të performojnë, ju kemi kryu komoditet skenën tonë që ta përdarin në evente në terminet ndryshme, njërë që ata me pas një mundësi të promovimi tëre dhe dhe në varsesh një orë se një orë gjysë me muzikë të ndryshme, jo vetëm një kategorie një muzikës, mi po muzikat ndryshme me qenë. Një organizemi t'il, publik, që pritet me pas numër të madhë të pranishmëve, sidomos të futboli, ku dikosh mundet më kohën një pak nashën ose nervës për shkak të humbjeve të një lojës ose diçka, vynë edhe një sigurim i tëre, beso jeni përkujdes edhe për këtë pjesë? Gjithësësi, jemi përkujdes në dy aspekte. Aspekti parë është që kemi kompaninë sigurimit privat, dhe vëllam për rrujtjen e asetëve dhe rrujtjen e komplet eventit. Mirë po dhe kemi policinë e Kosovës, sepse në gjdo rast që mundet me nëndodhë diqka, sigurimi nuk ka drejt të ndërhyj, dhe vëllam është policia cila ka drejt të ndërhyj dhe është për policia që cila du të meret me atë rast. Ne kemi një oftu dhe kemi një bashkëpunim shumë të mirë, sepse ne kemi organizu dhe ndeshën e parë historike Kosovo-Haiti dhe kemi ditë të organizojmë një ndeshë shumë të madhe, me vlera shumë të noja, me një përgjësi shumë të madhe që ka qenë, kështë bashkëpunim e policinë në Kosovo është një nivel maksimal, mirë po dhe me kompaninë e sigurimi, sepse thjesht i kemi të nda me përgjësit se kush kujna janë përgjësit.
Kështu që siguria është në nivel dhe këto 5 vite nuk na ka ndodhur asnjëherë në asnjë moment, domethënë nuk kemi pas asnjë problem të vogël. Sidoqë të jetë prapse prap, kjo është një projekt shumë më i madh, është 30 ditë dhe kemi planifikuar çdo detaj që të kemi edhe sigurinë e policisë domethënë prezente gjatë 24 orëve. Unë po shpresoj që të mos ketë shi, po gjatë 30 ditëve ka gjasa që të paktën disa edhe për atë arsye, edhe për atë detaj kemi bërë zgjidhje. Është e pamundshme brenda 30 ditëve mos të ketë rishe të shiut. Mirë po LED ekrani që cilin e kemi përdorur është i vetmi në Kosovë, është outdoor, domethënë që në rast shiu, domethënë nuk ndalet, edhe nuk e pengon domethënë, edhe plus asaj ne kemi investuar edhe në zërim në mënyrë që thjesht të jetë i ndëgjueshëm zonë edhe të jetë ajo atmosfera e Francës të jetë shumë e pranueshme edhe në sheshin Skënderbej në Prishtinë. Qartë. Kushtrem qofse të kam bejt ndo një detaj që më ndonë nuk e kemi folë, i reshtë mundesh, për ndryshe e kësha të është të falim. Jo, falim shumë për ftesën, jeni të ftuar edhe si medium, mirë po edhe si edhe publikun në gjanë, kështu që munden me ardhë prej nesër deri me 10 kore kur është dhe finalja madhe në sheshin Skanderbe. Ju mirë presim. Falim derit dhe juve.